Kam edhe materialin e përgatitur nga Leo, duke kryer punën e tij siç është më së miri, ashtu siç duhet ta bëjmë të gjithë gazetarët, që të raportojmë për gjërat të cilat nuk janë në rregull dhe normalisht të kërkojmë përgjigje nga personat kompetente. Ajo që ka është më e bukura dhe neve që duam të jemi korrekt, është që kjo kronikë është realizuar ditën e djeshme, pra nuk janë bërë akoma 24 orë kështu të plota dhe ashtu siç raportuam për parregullsit, duam që të tregojmë edhe për çka ka ndodhur më njëherë pas kësaj interviste që ka pasur Leo me drejtorin e shkollës. Ju shoftojmë gazetarin ton Leonard Azemi. Jam su me i thonë atje, heni më duke kolaj. Hajde Leo, hajde. Po i thoja dhe shikuzve që Leo, thash e boni punën e ti që është mas mirë, ashtu që shduhet me e bo se cili gazetar me raportu, për gjithë shka që jo veç qka mund t'jen të shqetsuar për ndrejt normalisht edhe me kërkesat e tyre, por edhe qka do që nashe syri dhe dim që s'është në regull. Kështu që t'i ke bo një punë shumë të mirë dje, po aq të mirë sa ata nxënës, jo vetëm të shkollës, por edhe të gjithë fëmijët e asoj lagje dhe qytetit të Prizrenit, ta kanë po hajrin, Leo. A ishte e vështirë, po me edhe në material që drejtori duke se nuk ishte edhe aq i gatshëm që ta merrte me sportivitet, me thonë këtë shqetësim. Na pe kena një problem se kur na shohin me kamera, friksohen shumë. Edhe te na është ajo përshtypja në popull që gazetarët qesin veç keq. Shpesh shumë vjen më thon personazhe, mos u tut se s'kena me çit keq, ide jo me çit mirë, jo me çit keq. Po prapse prap ndoshta ka met ashtu. Te qytetarët. Po gjithsesi edhe drejtori nuk e priti bash mirë, ashtu e kenë rrau pak edhe pa përgatitur. Drejtori e Konceka dhe në story është vetë që 4 muaj në pozitë, do të thëtë në atë shkollë, kështu që ndoshta ka posë frikë për ndaj problem të kalumë ose diçka tjetër, kështu që nuk e priti mirë, po gjithsesi po besoj që ka me undi mirë tash që po eshe se e kemi kuptu. Arsyeja pse Leonardi është edhe në studio, për pos materialit që pam, është sepse duam e qenë korekt. Pa kaluan dhe 24 orë, impakti, edhe pas raportimit me njerë të Leonardit, duke që drejtori ka marë masat. Ashtu që shetha edhe në story, po besoj që patën mundësime po shikust, tha shpresoj që s'kan me naj shkrua petë, se për me i po, s'kan me i po. Për një me më bjenë shumë mirë që ata nëzonësa nuk kan me i po, ato po, mje nuk kan me i ledzu, gjdo me nxes ty në ato mesajës, se për një me Carol me i po. Unë e thëmë edhe në story, është diçka që nuk është mirë më upo në qytetë, nuk është mirë më upo prej një të rritunit, e leje më prej një fëmije. Pra sot muret e asoj shkolle nuk janë si në kronikën që i pamë që është gjiruar dje, sot ka një pamje tjetër dhe këto janë pamjet e mureve të shkollës për rreth gjatë ditës e sot me kjo sot. Që është bërë me undile o kjo? Është zakonisht mirë. Gjatë këj ditës, sa i na morë me këtë storje, i na një tamëm gazetarë. Të pak të në që kjo është puna jonë, që kjo është ajo për cilë na mundohemi gjithë dhe ditë që shqecime të qytetarve me konë zoj t'yne dhe me i paracita t'y ku dohet edhe pse jo me ndiku në përmirësimin e gjendjesë, po plëto në qa që sona kena mundësi. Është shumë kënaqësi vlerën kur qytetarët janë kaq bashkëpunues, kur ata na njoftojnë për problemet e t'yne edhe janë t'hopën, po ashtu me na ndihmu edhe në teren. Nuk kom qore pa idhon kredit, sashtu, nuk kom qore pa përmend Nora Gjuzin, kolegin tonë, cila ma ka dhoni dorë të modhe në këtë storje. Kështu që falemderit, Nora, këtë që je. Okej, falemderit shumë edhe drejtorit të shkollës për reflektimin e me një hershëm pas raportimit tonë për këtë problem shqetsus, jo vesh për prindit, për edhe për gjithë shtetarët. Me prezencën e Leos tu, bëjmë thirje për gjithë shtetarët që duan të kenje bashkëpunim me neve si televizion, për edhe si studio A, me shenë se jemi program i përditëshëm, jemi të gatëshëm vazhdimisht që të përcjellim apo të raportojmë çdo shqetësim të tyre, apo? Po dëshëm. Sidomos, Leo, ne kemi i pari që sa të shetë dikut, diçka një parregullsi, me një herë mërë kamerën. Do të kemi qenë jo vetë kalume, kemi vizitu Klinën, pas taj Gjakove, na mojnë pak që ka të shpejt, nuk ka posë kërkon, kështu që po shpresoj që joveve në vazhdim
S'kina me pas fillimisht e paracit zonat këtë që ja. Roj që ju, roj që ju, po tash më duket qytetarët kur dojnë me zidh një hall, kanë më drejtu të Leo. Më vjen mirë që jena një dire hapur i gjithë televizioni për këtë problemet edhe shqetësimet të qytetarëve. Okej, Leo, po të përcjell, ashtu dhe si shtrita, faleminderit shumë dhe vazhdo me punë tjera të mira, ishte kënaqësi. Shihemi. Ciao, përcjellim Leon, faleminderit për punën e ti të palodhshme që bën.